Të gjitha dinë rëndësinë e gjumit për funksionimin e duhur, për qëndrimin, motivimin dhe kryerjen e sukses të detyrave të përditshme, por pavarësisht kësaj, njerëzit nuk respektojnë rregullat. Mjekja Rebecca Robbins shpjegoi se çfarë ndodh në trun kur japin vetëm 6 ose më pak orë gjumë dhe se si mund të bëjnë një ndryshim të madh në vetëm një orë më shumë. Nëse flini 8 orë, në natë ndryshoni për 6 orët e ardhshme, në fakt po i dërgoni një mesazh trurit për të përshtatur në një zonë tjetër kohore, çdo herë tjetër që shkoni në shtrat, bëhet sfidë për të dhe ju ngatëroni. Toksinat që truri lëshon më pas mund të çojnë në komplikime dhe probleme serioze si çmenduria. Gjithashtu, hulumtimet kanë treguar se ata që nuk flenë mjaftueshëm kanë më shumë gjasa të preken nga gripi dhe viruse të ndryshme për shkak të rënjes së imunitetit. Të kesh një orar të sakt për të shkuar në shtrat dhe për të zgjuar është çelësi për ruajtjen e shëndetit të mirë. Shumë njerëz mendojnë se vetëm fëmijët kanë nevojë për një rutinë të mirë të gjumit, por edhe të rriturit kanë nevojë për të, tha Robbins.